Okej, okay, a riglon për të në fakt, për pjetur ty pasi shumë emra u përfolën në komentarën shqiptare, ju vetë në media në Kuproni keni publikuar pra një tjetër trajner si Silvinho. Nuk e di, sa e konfirmuar është kjo përzgjedhje pasi në komunikimet që kemi pasur unë dhe kolegë tjerë me drejtues të Federatës Shqiptare të Futbollit, nuk ka pasur një reagim për ta konfirmuar, apo për të pohuar emra tjerë të cilët mund të jenë përzgjedhur. Nuk e di që mund nga thuash. Atëherë, Enrico, para disa kohësh ne si media në Gjotina.com kemi publikuar një lajm që ishin 5 emrat përfolur, dhe një ndër to ishte edhe mbrojtës njohur Silvinho, që besoj se gjithë e njohin se kush është. Sot mund ta konfirmojmë që Silvinho do jetë trajneri i arshëm i Kontares, dhe do të thonë që ka marrë fund, nesër do hidhet firma, dhe shpresojmë që të na çojë në Gjermani.